ministër pavarësisht deklarimeve tuaja apo një përgjigje që Partia Demokratike ka marrë nga policia e shtetit, sërish nuk ka një tërheqje nga ana e zotit Berisha, i cili vazhdon të deklarojë se protestat do të mbahen në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Si e shihni ju këtë qëndrim dhe nëse mund ta thoni nëse ka pasur ndonjë tentativë nga ana e Partisë Socialiste për të negociuar, nëse mund ta them kështu, me Partinë Demokratike për mos e bërë protestën ditën kur liderët e BE-s do bërin në Shqipëri? Faleminderit. Tani, s'pari njerë, kjo fjale a Partia Demokratike është një fjale që sot ka më shumë se za një kuptim. Kështu që jam pjesë të një force që mbanende me emrin Partia Demokratike, po nuk është më një forcë, është një force shpërbërë. Dhe nga ana tjetër, unë nuk shoh asnjë arsye në botë për të negociuar me askënd, sepse siç e thash, perimetri i sigurisë të samiteve ndërkombëtare nuk negociohet me askënd askund. Natyrisht që ndodh që forca të caktuara, organizata të caktuara, grupime të caktuara që janë kundër këtyre samiteve të bëjnë protesta. Nuk ka ndodhur ndonjëherë dhe nuk ka se si ndodh që të bëjmë protesta pro samiteve. Protesta kundër po ndodh, por ato zhvillohen jashtë perimetrit të sigurisë në të gjitha rastet, në të gjitha vendet, kudo qoftë dhe kurdo qoftë. Kështu që unë nuk e shoh fare këtë si çështje midis Partisë Socialiste, po qeverisë dhe një pjese të ashtu quajturës opozitë. Unë këtë e shikoj si një çështje sigurie që i takon organeve përkatëse në bashkëpunim me strukturat përkatëse të angazhuara nga organizatorët. Këtë samit nuk e organizon Shqipëria. Shqipëria është vendi mikpritës dhe Shqipëria ka detyrën të marrë gjitha masat organizative për t'u garantuar organizatorëve, dhe organizatori i këtij samiti është Bashkimi Evropian, është Këshilli Evropian, është Prezidenti i Këshillit Evropian, që ky samit të ketë mbarvajtje të suksesshme sikundër dhe do ta ketë. Tani çka ka këtu për të negociuar dhe me kë? Për të mos hyrë pastaj në vlerësime të tjera që kanë të bëjnë me këtë protestë absurde. Të jemi realistë, kjo është një protestë absurde që nuk ka asnjë lidhje me asgjë tjetër përveç se me vazhdimin e një misioni që tani më për ata që duan të shikojnë është një mision i qartë, i zbuluar në sytë të gjithëve.